Luizi po dyshon se ka diçka midis Kiarës dhe shpatit. Tensionet në çift nuk janë shuar dhe po flasin për Luizin dhe Kiarën, po bëhet një javë nga debati i tyre dhe pajtimi i ka lënë vend heshtjes. Por diçka ka filluar t'i bëj përshtypje dhe ndjekësve, pse Luizi po studion shpatin dhe Kiarën. Ka shumë video në TikTok ku tregojnë se nuk është Dea interesi shpatit, as Nita, por Kiara. Gjithmonë sipas internetit se edhe Luizi duket se ka kuptuar këtë gjë, ndaj ka hedhur kunjat e tij. Në video duke banorët të mbledhur në tavolinë dhe shpatit tregon për gërhitmen e tij. Inshalla zgërhet o Zot, thot Kiara. Unë me gojë nuk marr frym kur, ka thënë shpati. Aman vetëm mos zgërhit se po them nuk flet dot, të shohim, përgjigjet Kiara. Këtu e hidhet Luizi, i cili gjatë gjithkohës nuk e ndan sy dhe thot: "Mua nuk ma bën kështu kur propozova me fjet aty. Ma pret shkurt, mos guxon." Referuar fjalëve të Kiarës që nuk e donte në dhom Luizin.